Projektet madhore në Shkodër hasin në kundërshtime, pas bypassit edhe rruga Shkodër-Velipoj duke se paraqet probleme në projektim dhe zbatim. Një problematikë e tillë është ngritur nga kryetaria e Bashkisë Shkodër Vërtan Ademi, e cila tha se projekti ka nashkaluar rrugët që dërgojnë në fshatra, si dhe kanalet kulluese dhe vaditëse, të cilat do sjellin situata të pakëndshme në vazhdimsi. Vërim që rruga e Velipojës po paraqet problematikë shumë të madhe edhe në rastin e emergjencës, me cilën bëjmë fjalë, por mendoj që don edhe një vëmendje shumë të madhe për projektin që zbatohet atje. Ka një sër problematike që lidhen me projektin, i cili në bazë të një vlerësimi paraprak që ne kemi bërë, do të përkeqësoj situatën, pra e lëm problematikën e zgjidhjeve të çështjeve të infrastrukturës, ndërlidhjes, kullimit, rrugëve dytësore për banorët apo kalimin dhe aksesin për banorët dhe fshatrat atje. Kjo është çështje edhe teknike që lidhet me infrastrukturën. Por në bazë të verifikimeve paraprake dhe fakti që kemi pasur dje, mund të bëhet problematik dhe pengesë apo për shtimin e problematikës që lidhet me përmbytjen në zonë. E pranishme në diskutim zëvendës kryeministria Senida Mesi tha se nëse ekspertët dhe teknikët vlerësojnë të mirëqëna problematikat, atëherë projekti rrugës Shkodër-Velipoj do rishikohet. Është evidentuar nga Bashkia Shkodër që projekti në lidhje me rrugën e re Velipoj-Shkodër mund të rrisin riskun e përmbytje në zonë. Blejnë për të vlerësuar, jo vetëm, është interesin ton gjithve që banojmë në Shkodër, që neve ta rrisim pak tryezën e diskutimit, jashtë normalisht emergjensave, sepse nuk bëhet fjalë për një emergjensë, për ta studiuar një herë mirë nga ana e inxhinierëve, specialista, hidrik, çështjen e ujrave, lumit, liqenit, në përfshi dhe kaskaden e Drinit, në lidhje me investimet në infrastrukturë. Si do të ishin ato, le të themi, investimet mira, qoftë përfshi bypassin, qoftë përfshi rrugën e re të Velipojës Shkodër, me qëllim që ne një herë e mirë të kemi një zgjidhje të studiuar, të paktën një studim i cili merr parasysh jo vetëm komunikimin, por merr parasysh edhe burimet hidrike nëntoksore të Bashkisë Shkodër. Pavarësisht kësaj, në aksin Shkodër-Velipoj po punohet çdo ditë intensivisht nga tre firma të kontraktuara për të përmbushur pritshmëritë e kryeministit Rama, i cili tha se aksi turistik do përfundojë para afateve, konkretisht në muajin maj të vitit që vjen.